këngëtarja e njohur kosovare Dafina Zeqiri pas postimit të fundit në rrjetet sociale ka nxitur spekulimet se është shtatzën. Ajo ka ndarë një fotografi në llogarinë e saj në rrjetin social Instagram, përmes së cilës ka shtuar spekulimet se po pret një bebe. Future Baby Mama ka shkruar Zeqiri në postimin e bërë nga Stambolli i Turqisë. 34-vjeçarja mori komente të shumta nga adhuruesit, të cilët e uronin për shtatzanin, duke i thënë se mezi po presin ta shohin si nën. Në fotografi shihet Zeqiri duke ekspozuar format e saj trupore, ndërkohë që është veshur me ngjyrë të kaltër. Dafina Zeqiri është në lidhje me Kreshnik Gjergjin, tash e gati një vit.